Por kujdesi për flokët është i rëndësishëm. Për të qenë gjithmonë në formë, floku duhet kurohet vazhdimisht. Për këtë ju vjen në ndihmë Mustard Plumber. Përfitimet e këtij pluhuri magjik janë: përshpejton rritjen e flokut 5 deri në 10 cm brenda një muaji, ricasinë e flokëve, shëron strukturën e tyre, eliminon dhe perandalon formimin e skokëve, perandalon humbjen e flokëve. Përgatitja e masës është fare e thjeshtë. Ju mjaftojnë vetëm 2 lugë gjethe mustard, 10 lugë gjethe uji, 1 everë veze, 2 lugë gjethe vaj ulliri dhe pak sheqer. Vendoseni ujin në një enë dhe zijeni, ndërkohë shtoni mustardën që ta tërheqni dhe më pas shtoni të gjithë përbërësit e tjerë një nga një. Gjatë kësaj kohe duhet përzier mirë. Aplikojeni pas të keni temperaturë të durueshme në kokë. Vetëm rënja të bëhet me këtë masë dhe jo flokët dhe gjatësia e tyre. Kjo masë duhet mbajtur për 15 minuta. Maskën mund ta bëni një ose dy herë në javë. Produkti mund ta gjeni në faqen tonë online free.swiss ose telefononi në +2 79 49 46 95 036.